një se janë dy gjëra ndryshme. Jo, ishte gjykata kushtetuese, ajo është gjykata drejtpërdrejtëse e vetë lirë. Si shembull, por të zhvlerësosh protestën si institucion, nuk e zhvlerësova më më rrugë, thash dekurajo qytetarët. Nuk arrin qëllimet e vendosura të protestës. Kur janë listë, i pa, po më fal ta mbaroj, nuk e kam, e kam me iden tuaj. Po me iden bravo, me iden qytetarëve. Në qoftë se ju protestoni pavarësisht ngjyrave politike, ju nuk fitoni asgjë. Sepse asgjë nuk... Jo, nuk e thash këtë. Po më referon gabim. Po në teksti ky është. Jo, s'është ky në teksti fare. Kush ishte? U thash kjo është një protest partijake si të gjitha protestat po 34 partijake. Po pse thash keq, keqë? E quaj ti të paprodhuktë të drejtë objektivave të tuaja. Unë i vura një emër, kategorizove se e kam huq nga profesioni, po si vura emri një gjë. E quaj ti të paprodhukt zoti Blush. Po këtë po them. Jo, paprodhukt, se ky është se nuk arrin objektivat. Po asnjë, jo kjo, asnjë protest partijake nuk e arrin. Këtë po mirë, më thonë një rast që ka arritur në Shqipëri. Po, pi për mund raste disa thone, 34 vite. Disa protesta modeste. Cilat? Ke protestat që ka mbështetur opozita për çështjen e studentëve të mjekësisë? Po jo çështje more, o zoti Blushi, për largimin. Protestat të cilat janë iniciuar. Për protesta unë di që për largimin e Ramës ose për shpor për qeverinë teknike. Tani ju këtë protest nuk e vlerësoni që edhe një lutem të lutem. Unë po e di që protesta protest, jo, të në të kaluarën se Blushi të lutem. Më fal, ju prisni që dietën e zonë të lutem, po mund po flas për atë. Ju unë di që protesta ka një kaos. Ju më thaf dhe mos bindja civile që është qeveria teknike dhe largimi i Edi Ramës nga kryeministri. Tani ju e prisni të bindet dieti Ramë. Po jo, pra nuk thash këtë. Thash. Ju thatë si vetë sa shëmbull. Dhe po jam reagim, nuk do të jetë pra një shembull. Po pra, ju përmenda rastin e protestës që mbështeti opozita bashkë me zotin Këllici kemi qenë. Po. Për çështjen e profesionëve të lirë. Po e protestoi ligjore në gjykatë. Është një e drejtë që u dha profesionistëve të lirë gjykata kushtetuese. Po formalisht më zotëri. Po këtë fundit u mban. Sepse a kemi betejë ligjore me liderin e Partisë Demokratike sot? Formalisht. A kemi betejë ligjore formalisht me zotin Salet? Pati betejë ligjore se disa vite ka objektiv politik, nuk ka objektiv të një çështje. Jo, po. Tani pra ka objektiv largimin e Ramës dhe qeverinë teknike. Ne mos gaboj. Ju përmendra çështën e drejtësisë, ta drejtësia menduat ju është shumë larg. Po, jo nuk është larg. Po kjo e thatë ju. Do të thonë të protestohet si larg. Qytetarët kanë një listë hapësh më prioritare se sa shqetësim juaj. Profesionet e lira është prek gjithë shtresën e mesme dhe ata e ndjejnë e perceptojnë në përditshmërinë e tyre. Nuk është vetëm kjo. Se dhe tre dekada më parë protestoi për demokracinë. Tani lëre këtë diskutimin tani edhe disë kjo më ngjan patetike drejt me ta. Ky e kuj Valentimi që i referoi. Është shumë e thjeshtë i vëmë epitete qendrimeve tona. Shpesh shpesh 90-s kur u ndorua regjimi, kur kanë kaluar 34 vite shoqëria. Nuk i referova për patetizëm. Ju referoheni në rregull po. Për të thënë një fakt shumë të drejtë në vlerësimin tim. Sepse ju thoni që edhe sot këto çështjet e mëdha, pra drejtësia janë të paprekshme, nuk është kështu. Nuk ka. Sepse dhe në vitet 90 çështja më e prekshme ishte që njerëzit s'kishin bukë të ardhur nga zotëri tani. Po pikërisht pra. Dhe flitej për demokraci. Sot jemi në një situatë. Dhe flitej për demokraci, për një nocion që ndoshta shumica e popullit nuk e kuptonte në atë kohë. Dhe kjo është fakt tani. Tani ju thoni pse protestojnë edhe për gojës atë gjë. Po, a flisin për demokraci, liri demokraci, ku ndërkohë po nuk flisin aty, s'kam ta hap bukë sot. Jo, flisin për nocione të mëdha. Tani, me që jemi te drejtësia, pse protestojnë edhe për drejtësinë? Sepse për fat keq drejt më thën mua më ngjan që protestohet vetëm për drejtësi. Nuk është kështu, nuk është absolutisht, nuk është. Dakor, ose kauza kryesore. Protestohet sepse për fat keq drejtësia është kapur për fytyrë nga Edi Rama. Dhe unë do jap disa prova që janë të qarta si dritë e diellit sot. Sot profesor doktor Sali Berisha, për cilin zoti Vangjeli shpreh respekt shumë të madh. Po. A mund të më thoni nëse unë gënjej, por nuk e besoj që sot ndodhet i izoluar politikisht për një vendim që e ka firmosur Edi Rama, sepse ti janë vëzhgjuar gjërat më thjeshtë, njerëzit ta kuptojnë. Pra është jetërsuar tereni i Sport Club Partizan. Ti jetërsimin e ka bërë Edi Rama më zotëri. Do ta jap përgjigje. Po ta mbaroj dhe pastaj unë nuk ndërpreva asnjë moment. Mirë, rregull, po mirë, zoti Berisha për këtë fakt apo jo, është izoluar, siç mund të ndalohet nesër të shtohet akuza. Për izoluar është nga sjellja e tij, nuk është nga drejtësia, drejt me thënë. Tani kush se nuk zbatoi vendimin e prokurorit. Është drejtësia që nuk zbatoi hapa se drejtësia që është në parlament. Mirë, pra, është izolimi, të lutem. Tani kush fatë mirë, themi gjëra siç janë. Fatë mirë, jo çështje shumë. Prokuroria nuk është se vendosi arrest me shtëpi për zotin Berisha. Kam i vendosur që detyrim për gjykuta e kam shumë. Zoti Berisha do ishte sot në parlament, do vazhdonte aktivitetin politik. Avokat gjykuta ne kam shumë mik dhe njoh çështjen dhe unë po e shpjegoj për ata që ndin, për ta bërë sa më të thjesht, mos hym detaje.
Po është një çështje që kemi bërë me 10 herë dosjen Partizani dhe Rasim Berisha sot. Kishte një gjuhë dhe ndonjë prokuror. Kemi, po vazhdoi ta kishte prokuror. Ju e dini çka ka bërë, çka suksese ka në karrierën e tij zoti Gjokut. Po nuk ka lidhje ka shumë gjë. Dënoi gabimisht si prokuror, kryeministër. Edhe si prokuror, edhe si avokat. Ja, si prokuror dënoi gabimisht një kryeministër. Është shumë i suksesshëm. Dhe më ngjan se nuk i ka dhënë shillën e dur. Në politikë jemi tu fol kam respektin e zotit Gjokut. Ne kemi debat individ është me gjithë superlativat që kemi përvlerësuar avokat Gjokut sot edhe gjithmonë. Po ktheuni në thelb. A është ky spak? Po i Altin Dumanit. Që nuk reagon kur presidenti i Republikës, pavarësisht emrit. Në këtë rast ka qenë zoti Meta. Bëri një kallëzim o zotëri në këtë institucion. Për një vepër penale, falsifikimi i firmës së sekretarit të kuvendit. A dini ju kush u dënua, a u hetua apo jo? Pra kemi një fakt, kemi një flet dhe një flet tjetër. Ktu shkruhet Gramozruçi dhe këtu shkruhet Gramozruçi dhe firma është ndryshme. As këtë, as për kaq nuk reagon spaku. Ku ndërkohë kallëzues të rem të dënuar nga të gjitha gjykatat, duke filluar nga gjykatat e komunizmit, e Berishës së parë, e Berishës së dytë, e Fatos Nanos, e Berishës së tretë, vazhdo. Ku të donim se nuk mbaron me histori, vazhdo. Ku kallëzues të rem? Pra, kallëzues që janë dënuar vetë që kanë kryer krime në këtë vend. Shkojnë në këtë institucion dhe bëjnë një kallëzim, apo jo, përfshi dhe të dënuarin për shpifje të Orlando Balla, spaku fillon me urgjencë hetimet. Si shpjegohet që këto institucionet drejtësisë, kur presidenti i Republikës çon dosjen për inceneratorët, nuk reagon. Po reagon kur një kallëzues i rënë. Moderatorja do ma lej replikën pastaj. Po pa diskutim. Sigurisht ua kam premtuar kohën, po po presi zoti Blushi të mbaroj dhe ka dhe një pyetje tjetër pa përgjigje. Ju besoj e dini që u bë qesharak kur thiri 200 fshatarë nga i fshat, nuk emri i fshatit mi kërkoi ndjes atyre banorëve të që nuk më kujtohet emri i fshatit, i ka thirrur spaku 200 fshatarë për një autokombajn pa leje që u zbulua si vepër korruptive. Kuptoni çat çmendurie tani. Është po ky spak kur zoti Këlliçi dhe shumë deputet tjerë të nderuar shkojnë para këtij institucioni me prova me zonjë. Ke firmën e Arion Velis të hedhur mbi letër që ka hapur udhën inceneratorit të Tiranës pa mble pa vendim të Këshillit Bashkiak. Është njësoj si të dalë vendimi i Edi Ramës dhe të çon gjithë ata të qeverisë në afanë për nëse kemi miratuar të vendim nga i mori këtë kompetencë. Nuk kupton. Pra, qoftë edhe për këtë fakt, ky institucion që presupozohej të ishte i pavarur nuk reagon. Po edhe për këtë fakt të fundit do duhet të kujtojmë që është një dosje që nuk janë mbyllur kapakët. Po, është një kapitull i hapur. Nuk është vetëm kaq, sepse meqense kemi këtu edhe krye denoncuesin e inceneratorit. Po, ky institucion, për fat të keq, jo vetëm kaq. Por shërben social nxar në duhet e Edi Ramës, sepse nga spaku ka pasur përpjekje për të rrëmbyer partitë politike. Nga spaku ka pasur përpjekje për të azjesuar pluralizmin politik, duke shantazhuar drejtues të opozitës me përgjime të palishme, me akuzat të rreme. Nga spaku përpjekje për të rrëmbyer parti politike? Pa diskutime, zë, nuk e dini ju këtë, po këtë e di gjithë Shqipëria tani. Ka pasur dhe ka përpjekje nga spak për të rrëmbyer parti politike. Për të krijuar parti politike ka në fokus spaku për ta rrëmbyer. Për të krijuar parti politike, po ju e dini këtë gjë, është fakt. Spak të krijoi parti politike sonte pas keni tezë interesante zoti Blush. Po ky është fakt, më zë. Po këtë janë fakte publike. Çfarë partie politike mund të krijojë spak? Spak ka tentuar që duke rrëmbyer apo duke marr peng figura të caktuara të opozitës, tenton të krijojë forca të reja politike në këtë vend. Dhe ky është fakt. Ku ka legitimitetin, shansin, luksin, mundësin spak të ndërtoj parti politike? E ka, nuk e ka. Spaku i ka dhënë provat që po funksionon në këtë rrugë të gabuar, dhe është investuar në këtë rrugë të gabuar. Për çfarë i shërben spakut një parti politike ndërkohë që subjekte në fokus ka pikërisht partitë politike dhe liderët e tyre? Spaku i Altin Dumanit ka vetëm një mision, ti shërbej Edi Ramës, kaq. Ky është misioni. Me një parti tjetër politike dhe me rrëmbimin e një partie politike që po malide në anonimat sonte? Mos u përqendroni vetëm në ky fakt, por përqendroni edhe faktin që sot ke një lider të Partisë Demokratike historik në pare shtëpie. Kam gjë më të rëndice. Ke një deputet opozitës që më akuzën e spakut apo jo, me çmendurirat e këtij institucioni, sot është në burg. Pra, dhe trafikanti dhe denoncuesi janë për spakun janë njësoj. Po, por këto nuk janë raste të izoluara. Sot ke toga të zeza. Ja 111 zyrtar zoti Blushi që ose janë pasekurave, ose ka një betejë të hapur me drejtsinë, ose kanë nisur procese dhe kanë ngarkesë penale. Disa të tjerë janë arrati, janë zyrtar. Po cilët zyrtar? Janë zyrtar, zyrtar. Ata janë zyrtar. Po cilët zyrtar me? Tani drejtori. Do duhet ju numroj, besoj se ju keni memorinë në këtë drejtim. Po fare, dakord. Drejtori i Bashkisë Tiranës e ideu në senatorin.
Ma thoni do të më. A ka një firmë të një drejtori të Bashkisë Tiranë që thotë ja po, thotë Inicionatë Tiranës të vazhdojë thotë të ketë. A dini ju s'u zdi? Jo, atje ka ministra, interator... ka zëvendës ministra. Po, ka, pa diskutim. Ka ish deputet. Po, ka fisha... deputet aktual, po, zëvendës kryeministër në Arati. Po pra, ata apo jo, sepse ju keni dëshminë e vllajit të një ish ministri që sot është në Bukë, që e tha publikisht, është me audio me figurë. Edi Rama tha na premtoi tha. Aman ta bëj vllai burgun pak vjet, apo jo? Se ndryshe do e keni rrugën shumë malore. Edhe vllai si duket e pranoi këtë, tha më mirë kështu, po bëj për Edi Ramën kështu. Se ka tani kur thon vllai i ish ministri që është në Bukë. Pak apo jo, pak ti është në Bukë. Këto apo këto që po themu nuk janë propagandë, këto janë fakte. Tani kur këta drejtorë të Erion Velis e bëjnë burgun me qef, apo jo? Tani ka është faji i Spakut. Spaku. Shiko. Zot Ilja thoi sepse shumë shkeli nevojë për ajo. Sajon ka do marr dhe një element dhe nuk ndërpres më. Sajon pra, a e kupton? Pra e merr çështjen, edhe thot nga këta janë disa drejtorë që kanë. Se lushi kjo që po thoni është serioze, një spak që Sajon. Po pse kjo është serio? Po ky është fakt mëse do nuk sa jes tani. Jo. Tani më fal. Spak që Sajon të jetë fakt. Po pra, spaku e di pse Sajon. Në këtë rast keni edhe përgjegjësinë e denoncimit. Po e bënin po, denoncimin publik dhe ju ftoi të tregoni edhe kujdes. Po nuk ka frikë fare. Nuk, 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 nuk ka po inshallah se nder do më bëjmë. Pse? Jo medalje është jo po. Po nder do më bëjmë të fut në burg nga kjo? Po nderesh. Apo. Nderesh. Ju shndron denoncimin e ero dhe ju do ta bëni burgun me qejf të erë. Po pse spaku sa jom? Sepse ju besoni që instalatorin e IDU an drejtor të Erion Velis. Sa jesh është pra, sepse ti po dënon disa persona që besoj dhe nuk marr përsi për të gjykoj, po janë derivatet e asaj dosje që është ende në hetim. Po çaj hetimi, më zonë po them ai ka firmosur me firmën e vet për një gjë që s'ka kompetencë tani. Vetëm për të minimumi shpërdorimin e tyre. Hajde këtu zotëri, për veshi, hyr aty. Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak para 6 muajsh, u kaluan 6 milionë euro senatorit. Edhe e pyeta këtë hajdutin e bashkisë. O zotëri, ku të pa e këto para? Se senator s'ka. Më tharon nga voçi nga fondi arsimit. Po, nga fondi arsimit dhe emergjencimit. Ku të pa e këto para, më zotëri? Incinerator nuk ka. Presupozohet që është në sekuestro. Presupozohet që llogaritë janë të bllokuara, presupozohet që pronarët janë arti, ku shkuan me zërin 6 milionë euro. Edhe i thirrën Spakut bashkë me kolegët e mi të Partizanit. Ora hajdeni këtu mbledhë më arrestoni këta njerëz. Se ku të japin këto 6 milionë, ne akoma nuk e dim. Ku t'ia dhan? Në këtë llogari jodhë. Mund të ma thoni ju? Pra, ju thoni që Spaku funksionon. Pra, ka disa llogari të cilat janë llogari të asetëve të sekuestruara ku shkon. Po, një pjesë e parave të cilat janë orkestruar, po, referuar kontratës që ka shteti me senatorët inekzistent. A e dini që s'ka senator? Pra ne bashkia, kur them ne se bashkia, se ne skemi asnjë përgjegjësi. Bashkia paguan, vazhdon paguan një shërbim që s'ka. Ku ka senator? Plerat po digjen mes rrugëve të Tiranës, i kam publikuar dhe faktet Belindi publikon për ditë, gjithë kolegët tani publikojnë për ditë. Më fal, a ishte politik? Rëmbimi i Fredi Belerit, dy ditë para zgjedhjeve. Fabrikimi i dëshmitarit. Dhe a kanë ngjarje më të nditëse për ju si gazetare, që kolegu juaj Elton Qynë u rëmbye nga Spaku me zonë? Ku ndodh kjo? Më thoni një drejtësi në një vend të BE-s që struktura e posaçme kundër korrupsionit e merr për lec kash gazetarin, e mban 7 orë, 10 orë, 12 orë, terrorizon familje, fëmijët. A ka ndodhur kjo gjë? Ndodh kjo?